Çështja Kosovë-Serbi është një ndër misionet kryesore të Bashkimit Evropian në Ballkanin Perëndimor. Përfaqësuesi i lartë i BE-s për politikë të jashtme Josep Borrell, jo më larg se 3 ditë më parë u ka bërë thirrje krerëve të këtyre shteteve të rikthehen në tavolinën e bisedimeve. Mirë po mos pajtime të shumta në mes dy paleve kanë pamundësuar realizimin e takimeve të tilla. Njëra nga to vazhdon të mbetet themelimi i asociacionit të komunave me shumicë serbe në Kosovë. Qeveria Kosovës edhe më tutje refuzon kategorikisht themelimin e asociacionit, duke e quajtur një etnik. Njohësi i procesit të dialogut Gazmir Raci thotë se ky proces duhet të ndodhë, mirë po me disa kufizime. Asociacioni i komunave me shumicë serbe, unë mendoj personalisht duhet të themelohet në bazë të vendimit gjykatës kushtetuese dhe nuk duhet të lejohet të tejkalohen kompetencat apo autorizimet që ja lejon kushtetuta e vendit. Raci ka treguar se si e sheh refuzimin dhe qëndrimin e qeverisë Kurti për këtë çështje. Këto janë metoda që qeveria jone e re mundohet tenton me i përdor në tryezën e bisedimeve, tu e ngritë nivelin kërkesa më të lartë në mënyrë që ndoshta të vijë te pozicioni mendimit gjykatës kushtetuese. Për te ati mendimit gjykatës është rrezik të dilet. Në anën tjetër, profesori marrëdhënieve ndërkombëtare Dritër Arifi ka kërkuar që kjo çështje të trajtohet me kujdes. Ka hapësirë për diskutim sa i përket asociacionit, por asociacioni duhet në farë mënyrë të riformulohet pak më ndryshe politikisht, po them se ajo është marrëveshje tash ndërkombëtare, kemi marrë obligim ne si shtet me e zbatu. Sipas tij, kjo situatë i jep mundësi qeverisë të veprojë në mënyrë të mençur. Ne duhet të jemi më të zhdërvjellë në këtë çështje dhe të themi, shikoni, mund ta bëjmë statutin e asociacionit, apo implementimi i tij mund të hyjë në fuqi vetëm kur të na njeh Serbia. Dhe ne në farë mënyre po e pranojmë domethënë asociacionin, po në forma tjera. Respektim të marrëveshjeve të Bruxellit po kërkojnë vazhdimisht nga Bashkimi Evropian.